Mos haroni të madhin Zot, vëllezër motër e nderuar, nuk duhet ta harojmë. Mos thuj kur asë me të shumtit, po pati bot tjetër dhe unë shkoj në xhehenem. Jo, kjo është pjesë e ignorancës. Ajeti që vijon thot la jes të uja ashabun nari o ashabul gjenne. Ashabul gjenne ti humul faizun. Mos thuj, s'ka problem, se gjithë do dali me ne. Hasë shumica nuk për janë aty. Po, pashku më gjithë në xhehenem, s'ka problem. Ka që e thënë dhe këte? Zoti e di që e thënë këte thot. Nuk janë të barabar zjarë i xhehenemit me xhenetit. Të xhenetit kanë fitu. Të xhenetit janë beku. Nuk mund të krahasohet përjetësia me të gjitha dobit me zjarrin e xhehenemit, hasha lila, Zot na ruaj nga zjarri i xhehenemit. Si mund të krahasohen këto? Si mund të thuash s'ka problem se i pjesë e madhe s'po besojnë po shkum xhehenem, ai gjithë kemi për të shku. Jo. Këta janë t'ja hedhësh vetes, kjo është mos të jetosh si musliman dhe muslimane e ndershme në këtë botë. Kush i thot këto perla të mëdha? Kush ne sqaron neve këto? Ne si musliman, Zoti na fal. Jo, ne këtu në Shqipëri, kudo. E kanë lënë Kur'anin mbrapa. Mendja e tyre së është në Kur'an. Zemra e tyre së është në Kur'an. Shpirti i tyre së është në Kur'an. Qenja e tyre së është në Kur'an. Zoti gjithësisë thotë leu enzel në hadhe l'Kur'an ala gjebelin lera e të hu khashja mu të sadian mit khashjetillah. Tha këtë Kur'an që mendja ju i së po e rek, që zemra ju i së po e don, që shpirti ju i së po e së rëngon, që qenja ju i së po e dashuron, thotë i madhi Zot aksham zbritat e mbi ndonjë mal, do ta shikoje të strukur, të friksuar nga pesha e madhe që ka librim, o til kel emthal, në dribu alin nasi, lale humje të fekërun. Tha këshuja shpjegoj unë shembujt e mrekullushëm, krijesave të mija, njerëzve të mi, besimtarëve të mi, besimtarëve të mija, në mënyrë që ato të meditojnë të kuptojnë. A i shikon perlën e Kuranit rjetë smërin që ka? Së mund të krasohet ajo që është e dobishme dhe e përjetëshme. La dhe motër shumë do mashtrojnë. Po, i pjesë jo e vogël e botës, do shkojnë zjarë. Ti ku e ke mendu me shku? I tha i madhi Zot i erë, si shdi thrasa i me madhështin e vetë Gjebrail e mini në audiencën e ti jinore. Kur e krijoj, thot profeti a.s. Xhenneti dhe Xhehenemi, tha u Gjebrail, kam kriju Xhenneti dhe Xhehenemi, tha shko shi vetë Xhennetin. Me urdër hynor dhe shkoj Gjebraili, fe subhanallah al-adhim, qatë shikoj vla dhe motër, për nga buguria, për nga madhështia, për nga esenca e të mirës, për nga malëngjimi që ndjehu vetë Gjebraili e mirë, jo ato që dojnë nga njerëzit, Xhenneti nuk është për Gjebraili, në shpërne, a ju malëngjime të, ishte shumë i bukur. I tha Zoti, ajte përsëri, tha, e pe Xhenneti, tha po, tha qëfar po më thu, tha i madhi Zot, kush do të gjoj për të, gjitha ty do shkojnë. Tha këshu është po, shko shikoj edhe jerë. Së është kaj shethjesht. Dhe shkoj Gjebrail e mini prapë me malë, këtë e era ndaloj. Dhe u shkruun të aty, kush do me hynë në Xhennet, duhet me besu Zotin një dhe një të vetëm. Kush do me hynë në Xhennet, ishte shkrujt aty, duhet me ndjek profetët. Kush do me hynë në Xhennet, ishte shkrujt aty, duhet me ndjek librat e shenjtë. Kush do me hynë në Xhennet, duhet me ufalë, duhet me agjiru, duhet me dhënë zeqat, duhet me shku në haqë. Nuk hyet në këtë xhenet ishte shkruajtur aty në qoftë se nuk respekton babën nën, qoftë s'don bashortën tënde, qoftë se edukon fëmijët, qoftë se je i mirë. Aty është shkruar që mashtruesët nuk hyjnë në xhenet, intrigantët hyjnë në xhenet, smiranjosët hyjnë në xhenet, ziliqarët hyjnë në xhenet, thashë edhe me gjithë nuk hyjnë në xhenet. Të këqijt nuk hyjnë në xhenet, shejtanët nuk hyjnë në xhenet, e keqja nuk hyjnë në xhenet, drita injore hyjnë në xhenet, dituria është për në xhenet, ignoranca është për zjarr. Ishi shkruaj të gjitha kur i pa Xhebraili, tha ktheu Xhebrail dhe u kthy. Tha ha, asnjë s'ka për çkum në xhenet. Allah, Allah, po. Asnjë s'ka përçku, por pse s'ka përçku? Sa asnjë nga ne si plotson gjitha këto përveç Muhamedit Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Po ku mëshira e madhe e Zotit? Ti bën sebeb, ti ke ardhur begatoft i madhi Zot në xhuma. Bekimin e Zotit paç. Pra, ti përpiqesh me botë mira, i madhi Zot fut në xhenet ty. Se me merit asnjë s'futet. Kështu e pa dhe zjarrin e xhehenemit, e pash thot kur shkoj me e pa transmetimi sakt. Thot kur shkoj me e pa, njëra pjesë e antën tjetrën. Tha i madhi Zot kur u kthy, tha kush do të dëgjoj për atë? Nuk guxon ty aty. Tha shikoje, shikoje. Kur shat shikoj. Për nga zullumet dhe epshet që ishin shënuar aty që njerëzit mbas asaj shkojnë një pjesë e madhe. Kur i pa vigjozin, kur e pa alkolin, kur i pa femrat, kur e pa mohimin, kur e pa babain, kur e pa shënin, kur e pa malin që u adhuronte, kur e pa varrin që adhuroishin. Kur e pa intrigën, kur e pa mashtrimin njerëzor, kur i pa luftrat, kur i pa gjakderdhjen, kur i pa zullumet, kur e pa diktaturën, kur e pa poshtrimin, u kthy i tha, "Po,
Më thuj, tha, tha Zot, gjithë më Xhehenem, pasën për çku. Pra, kush është kuptimi? Pra, është me rrezik, është me risk. Ne nuk duhet të jemi gafil. Pra, e para, përgatitu për ditën që do të dalësh përpara Zotit. E dyta, mos e harro Zotin, se do harrosh veten tënde. E treta, është që nuk mund të barazohet Xhenneti dhe Xhehenemi. Dhe e katërta, ta zbritim këtë Kur'an mbi malin, do të strukë dhe do të friksoj. Kush është ky që i bën këto? Ja, shisi mbyllet tani Kur'ani famlart. Se ti me drejt thu, kush e ka Xhennetin, Xhehenemin? Kush e bonga, kush e zbrisa këtë Kur'an që malit struket? Kush ti nuk i barazohet ka Xhennetin dhe Xhehenemin? Kush bën që po ta harrosh atë ti harrohesh? Tha hu Allah. Alladhi la ilaha illa hu i qofshin fal. Tha ai është Allahu, Zoti një dhe një vetëm. Ska dy. Kush është pra, shtrojnë pyetjen ne ky Zot një dhe një vetëm i qofshin fal. Alimul ghaibi wa shahada huwa ar-rahmanur rahim. A ky është që e din fshetën e dukshmet. Ky është mëshirploti i gjithë mëshirshmi.